Dënimi për kultivuesit, trafikuesit apo organizatorit të trafikut të lëndëve narkotike do të përcaktohet nga sasia e drogës që do të kapet. Ky është nga propozimet që Ministria e Brendshme ka bërë në draftin dorëzuar në qeveri për disa ndryshime në kodin penal në fushën e kultivimit dhe trafikimit të drograve. Sipas propozimeve të reja, nuk duhet të dënohet një lloj, si ata persona që kapen me një sasi të vogël lëndë narkotike, por jo për përdorim vetjak, dhe si ata që kapen me sasi të mëdha lëndë narkotike, ndonse vepra penale konsiderohet e njëjtë. Kështu në draft është parashikuar që ai që kapet duke kultivuar, transportuar, tregtuar lëndë narkotike në një sasi që është më shumë se konsumi vetjak, rrezikon të dënohet nga 1 deri në 5 vite burg. Ndërsa për organizatorët dhe financuesit e kësaj veprimtarie, ekspertët e Ministrisë së Brendshme kanë parashikuar dënime më të rënda, që varojnë nga 7 deri në 10 vjet. Gjithashtu ashpërsim të dënimeve janë parashikuar dhe nëse personat e kapur kanë qenë përsëritës së kësaj vepre dhe e kryejnë në bashkëpunim. Për këtë kategori dënimi është më i lartë, nga 8 deri në 12 vite burg. Dënimet të rënda janë propozuar dhe për poseduesit dhe transportuesit e farave të bimëve narkotike. Nëse këto fara janë në sasi të vogla, poseduesit e tyre rrezikojnë nga 1 deri në 5 vite burg, ndërsa nëse këto janë në sasi të mëdha, dënimi do fishohet nga 5 deri në 10 vite burg. Në draft është parashikuar që përcaktimi i sasive të vogla apo të mëdha të bimëve narkotike apo të farave do të përcaktohet me një ligj të veçantë. Këto ndryshime propozohen në një kohë ku kultivimi dhe trafikimi i lëndëve narkotike është kthyer tashmë në fenomen, ku në të gjithë vendin janë shkatëruar mijëra bimë narkotike, ndërsa dhjetra tonë një në proces tarje janë sekuestruar. Gjithashtu policia dhe prokuroria kanë arrestuar dhjetra persona.